Për përmirësim, sepse mos harro dhe viktimat e 24 e 21 janarit janë në botën tjetër. Kemi detyrimin të marrim vesh se çka ka ndodhur. Kupton? Kemi detyrim se të jemi të përkohshëm këtë botë. Jo ka dhe, po pesë u vetvra dhe djali atij të shkretit. Ikën, pra ikën gjithë njerëzit dhe është rreziku dhe vetë jeta e kryeministrit Edi Rama. Vetë jeta e Edi Rama, kjo e shkatërroi dosjen, shkun e vunë aty atë, si e vunë atë. Edhe vetë Edi është se u, u gjujt drejt aty, nuk u gjujt në ajër, apo. Ikëshin Apo s'është dhe i gjate. Po, po, po. Shyqyr që shpëtoi. Po e tha, i tha, ishalla po, pra. afroni, tha, ishte i qartë. Po pra ishte i qartë. Edhe zotria, se e tha me po, zë me pra. figurë. Po pra, tash ti ashtu dhe ti si e promovon këtë, se këtu.